Zbardhe në detajt reja lidhur me timim për koncensionarin e sterilizimit me vler afro 100 milion e euro për të cilën janë arestuar ishë zëvëndës Ministri Shëndetsis Klodian Riepaj dhe e bizezmeni Lirapaj si dhe gjash zyrtar janë në etim në gjëndjet e lirë. Si pas spak, kontrata koncensionare ka vrur kostot me 56.4% krasuar me sektorin publik. Në qësutësë në vitin 2010-2011, është inauguruar një qëndër sterilizimit thuet në dosjen e spak. Në vitin 2014, Ministri Ilir Beqaj i kishtë marrë një shkres nga drejtoresha e qësë utës, o gerta më nastiliu sotës Ministre Shëndetsis për të avë në punë qëndrën pasi i kapaciteti saj mbulon të e 60.000 dërhyrje kirurgikale. Por përmarsish kësaj, shënohet në dosjen e timore, Ministri Shëndetsis atë ko Beqa që është duke uetuar nuk e mori në konsiderat për të avë në punë qëndrën e sterilizimit, por i api drit Republik me një nga miqtet e Ilir Rapaj dhe një shtetas italian, Umbro Stakini. Në vendimin e gjukatës thuet, Nga analiza e të gjitha provave të parë në unitetin e tyre, gjukata që mund se ish Ministri Shëndetsi, si Lir Beqaj në bashkunim e personin e tim, Klodian Riepaj, e kishin marrë vendimin e dhënjes me koncension dhe e kishin zjedhur para prakish se kush do të afiton të e këtë koncension. Si pas vendimit gjatë e është sekuestruar posta elektronike e bizezmenit i Lir Rampaj e mes tyre, janë edhe dy e, -e që ky i ka dërguar zëvëndës Ministrit, Klodian Riepaj në shkurt dhe mars të vitit 2014 për mes të cilave i dërgon dy studimet së univers Universitetit e Perugjes, që u përfshin më pas në studimin e fizibilitetit. Në email, duket raport i ngushtë miqësor mes tyre, një raport i cili ka nisur që në auditoret e fakultetit. I dashur fra, ky është teksti që të paralajmërova, për të cilin Vanessa më shkruante. Idhi një sy dhe në qoni a berë, shpresoj të të ketë lëshuar, sa do pak dhimbja e veshit tani. I shkruante rapaj, zëvëndës ministri të rjepaj. Në të njëjtën ditë më 17 mars të viti 2014, zëvëndës ministri ja pason e mailin shefit të ti, ministri të atërshëm i lirë beqaj, në e mailin zyrtar dhe atë privat. Në vendimin e gjyqtarit e rion bani, stuet se 52 para se i lirë Beqja dhe administratori i kompanisë koncensionare Sani një servisë admir daca të firmos në kontratën koncensionare, Beqja u ka dërguar një email. Lodja Riepaj dhe Milva Ekonomit. E-maili mban datën 11 tetor të vitit 2015, vetëm një muaj pasi Beqja kishte shpallur fitues firmën e mikut të tij, Ilir Rapaj. Ju lutem, ndiqni me përparësi përgatitjen e kontratave për PPP-t respektive. U shkruan Beqja dy zëvendës ministrave. Një e-mail tjetër sipas dosjes që implikon Beqjan në paracaktimin e këtij koncesioni është në datën 26 tetor 2015, kur ende nuk ishte lidhur kontrata. Italiani Umbro Stacini, në cilësin administratorit kompanis Tekno Sanimed dhe U Jet SRL e shkruan zvonës ministrit Klodian Rebaj. Kry fundit, këtë email mail ja për dhe e vënë djeni ministrin Beqaj, i cili sërish për mes e-mailit ja për cilë në Rebaj, duke i pohuar se, pa përgjigja për e vokatit të shtetit, është pejt për të ullur për kontrat me italianët. Në dosin e spa këthuet se për mes komunikimeve, midis Repajt dhe Beqajt, delqar se ishi në djeni të fituesit koncensionit, pikërisht njerëzve që ata kishin takuar në Italij dhe me të cilin kishin patur komunikimet vazhdueshme duke dalë së bashku Drejtoria Shtetit. Si pas dosjes së SPAK për hetimet mbi aferën me kompaninë Sani Service, rezulton që Rjepaj dhe Ilir Apaj të jenë miq që nga koha e studimeve universitare. Prokurorët që po jetojnë koncensionin e sterilizimit kanë informacione të plota që tregojnë se Rapaj dhe Riepaj përfunduan studimet në Fakultetin e Mjekësisë në vitet 91-94. Jo vetëm kaq, pasi në të njëjtat vite ka qenë student i mjekësisë edhe shtetas i Artan Lleshi, i cili është drejtor në kompaninë koncesionare Sani Service. Njohjen me Rapaj dhe Riepajt e kanë konfirmuar edhe një bashk student i tyre. Si pas një auditit më vonë të kontrolit e lartë të shtetit, qëndra publike e sterilizimit parashikoj të funksionon me 96 milion lek në vit ose gati, 5 her më pak nga vlera prej 558 milion lekësh, që kompania koncensionare faturoj në vitin 2016 për të njëjtin shërbim.